Numri I viktimave dhe të prekurve nga koronavirusi merr për masa të frikshme. Krerët e G7-s, samiti i jashtëzakonshëm pa u takuar me dyert të mbyllura, diskutimi për vaksinën në videokonferencë. Shkon në 33 numri të prekurve në Shqipëri me Covid-19, edhe në Kosovë shënohen 2 rastet e para pas Italisë. Rama mbyll kufit me Greqinë dhe Kosovën. Banorët dhe drejtuesit e automjeteve nuk u binden shtetërrethimit. Nga Tirana kërkojnë shpëtim në Saran dhe Korçë. Të moshuarit nuk I ndahen takimeve, liçeni I mbushur. Dyfishohen çmimet e frutave e perimeve. Tregtarët e vegjël akuzojnë shumicën. Konsumatorët apelojnë qeverinë. Rama premton dëshkim nëse do të zbulojë abuzuesit. Lajmet e koronavirusit I thyen Holanda. Skeptikët deklarojnë se do të jenë pro Shqipërisë për çeljen e negociatave të integrimit. Pranohen reformat. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror I lajmeve në radio televizionin Ora. Ka shkuar në 5123 numri I viktimave nga koronavirusi në mbar botën. Prej tyre 1266 janë në Itali, shtet në të cilin vetëm këtë të premte kanë humbur jetën 250 persona. Për shkak të pandemisë, edhe G7 është vënë në alarm dhe takimi I jashtëzakonshëm do të zhvillohet përmes një videokonferencë. Qëllimi I samitit do të jetë gjetja e një vaksine. Efekti I pandemisë së koronavirusit ka ndryshuar edhe formatin e mbledhjes së krerëve të G7-s. Ndryshe nga më parë, samiti I vendeve më të industrializuara të botës do të zhvillohet përmes videokonferencës. Diskutimi I jashtëzakonshëm që do të zhvillohet të hënën do të ketë në qendër të diskutimit situatën e shkaktuar nga Covid-19. Lajmin e ka bërë të ditur presidenti francez Emmanuel Macron, I cili në një postim në Twitter thotë se vendimi është marrë pas diskutimeve telefonike me presidentin amerikan Donald Trump dhe drejtues të tjerë të grupit. Në këtë samit, videokonferencash do të diskutohen dhe koordinohen të gjitha përpjekjet kërkimore për përgatitjen e vaksinës kundër Covid-19 si dhe trajtimet specifike. Madje bëhet e ditur se do të punohet edhe për një përgjigje ekonomike dhe financiare në gjetjen e vaksinës ndaj koronavirusit dhe masat për parandalimin. Koronavirusi deri më tani ka shkaktuar 5123 viktima, nga të cilat 3177 në Kinë. Në Itali janë 1266 viktima dhe 17660 infektuar, dhe në Iran 514 viktima. Të prekur janë gjithsej 120.214 persona, ndër të cilët dhe presidenti I Brazilit Jair Bolsonaro si dhe ndihmësi I tij. Po ashtu edhe ministri I brendshëm I Australisë Peter Dutton është infektuar me koronavirus, por edhe bashkëshortja e kryeministrit kanadez Justin Trudeau. Të prekur janë po ashtu edhe sportistë të njohur apo edhe aktorë të njohur. Shqipëria tashmë ka nisur betejën për parandalimin e koronavirusit. Edhe pse masat e mara janë teje të forta, numri I të prekurve me Covid-19 është shtuar me 10 raste të reja, duke e çuar në 33 numri në të gjithë vendin. 4 rastet e para janë shënuar në Fier, duke zgjeruar hartën, ndërsa ka rezultuar pozitiv edhe një mjek në Durrës. Shkon në 33 numri I të prekurve me koronavirus në Shqipëri. Drejtuesja e Task Force-s Mila Rakacolli bëri përdisimin e fundit, duke thënë se harta e të prekurve është zgjeruar edhe me Fierin, ku në 24 orët e fundit kanë rezultuar pozitiv 4 rastet e para. Deri në këto momente janë konfirmuar pozitiv me Covid-19 33 raste. Nga rastet e konfirmuara pozitiv, në Tiranë 19 raste, në Durrës 5 raste, në Lush 1 rast, në Elbasan 2 raste, në Fier 4 raste, në Rogozhin 2 raste. Në mesin e të prekurve është edhe një mjek në spitalin e Durrësit që është vetë karantinuar. Pas testimit të kampionit të parë të 50 mjekëve dhe infermierëve në spitalin e Durrësit, të cilët rezultuan negativ, Instituti I Shëndetit Publik ka vazhduar me gjurmimin e kontakteve, marrjen dhe testimin e mostrave të reja të stafit mjekësor në spitalin rajonal të Durrësit. Në bazë të rezultateve që tashmë kanë dalë, nga kampioni I dytë I mostrave të marra, 39 mostra të mjekëve, infermierëve dhe pacientëve, vetëm një mjek rezulton pozitiv, I cili nuk ka simptoma. Aktualisht është I vetë izoluar dhe po hulumtohet më tej. Sa I përket rasteve të qytetarëve, 25 persona janë në vetë izolim, në gjendje të mirë shëndetësore dhe 177 të tjerë të vetë karantinuar.
Patosi dhe fshati Dërmenas janë dy vatrat e reja të konfirmuara të koronavirusit në Fier. Të prekurit janë një burr nga Bashkia e Vogël dhe 3 antar të një familje në fshat, që të gjithë me histori udhëtimi në Itali. Kjo ishte pamja e Patosit të premten pas konfirmimit se një prej të prekurve nga koronavirusi është banuesi i këtij qyteti të vogël. Rrugët ishin thuajse bosh nga këmbësorët apo automjetët. Bizneset ishin të mbyllura. Bashkia nisi dezinfektimin e gjithë qytetit, ndërsa kryebashkiakja u bëri thirrje qytetarëve të zbatojnë masën e vetizolimit. Në Fier, numri i të prekurve të konfirmuar është 4, ndërsa vatrat 2. Veç ati nga Patosi, 3 të infektuar janë konfirmuar edhe në Dërmenas. Ata janë antar të një familjeje të kthyer nga Italia që kanë qëndruar të izoluar deri në konfirmimin se ishin të prekur. Për 10 persona të tjerë në kontakt me ta priten ende analizat. Elbasani është tjetër vatër e konfirmuar e koronavirusit. Ata janë një çift bashkëshortësh që u infektuan nga djali 31 vjeçar, i cili po trajtohet në Tiranë. Bashkia ka marrë masa ndërkaq për dezinfektimin e zonës ku jetojnë dhe të lagjeve të tjera të qytetit. Ndërkohë, bashkitë e tjera në vend vijojnë dezinfektimin e hapësirave publike dhe pas qyteteve kanë nisur edhe në njësitë administrative. Koronavirusi është përhapur edhe në Kosovë. Pak minuta më parë, kryeministri Albin Kurti njoftoi se një 20 vjeçare e kthyer nga Italia dhe një 79 vjeçar kanë rezultuar pozitiv me COVID-19. Me hartën e shtuar të prekurve, Shqipëria ka bllokuar kalimin në kufi drejt Kosovës dhe Greqisë. Kosova përfshihet në hartën e vendeve të prekura me koronavirus. Në 15 testet e zhvilluara, 2 kanë rezultuar me koronavirus. Kryeministri Albin Kurti thriti mbledhjen e jashtëzakonshme të qeverisë për masat, ndërsa theksoi se nuk ka vend për panik. Njëri nga konfirmuarit pozitiv në COVID-19 është shtetase italiane e moshës 20 vjeçare, kurse pacienti i dytë është kosovar i moshës 77 vjeçare. Që të mos friksohen, të mos bëjmë panik dhe të mos paraqiten në klinikën infektive nëse kanë shenja të sëmundjes. Ministria e Shëndetësisë e ka vënë në dispozicion linjën telefonike për informim dhe këshillim, në të cilën mund të thrasin të gjithë ata tek të cilët mund të shfaqen simptoma të dyshimta. Menjëherë pas konstatimit është realizuar edhe gjurmimi i lëvizjeve të prekurve. Numri është 038 280 800. Dhe prej 8 shkurtit në mënyrën më intensive të mundshme, kur kemi filluar edhe konfirmimin laboratorik të rasteve të dyshimta në koronavirus, ne i kemi të gjitha rastet e kontakteve të cilat i kemi gjurmuar në aeroportin e Prishtinës dhe në të gjitha hyrjet daljet e kufive të Kosovës. Tashmë edhe lëvizjet nga Shqipëria drejt Kosovës dhe anasjelltas janë ndërprerë, ndërsa qeveria shqiptare ka bërë të ditur se edhe lëvizjet në kufirin me Greqinë do të ndalohen duke nisur nga ora 10 e ditës së shtunë. Nuk janë vetëm kufit e bllokuar, edhe në qytete është vendosur shtetërrethimi. Shumë prej qytetarëve vendosën t'i binden kërkesës për vetë izolim në shtëpi. Por pavarësisht urdhrit nuk kanë munguar edhe rebelët, ndërsa policia njoftoi se ndëshkoi 509 drejtues mjetesh. Qytetet u pushatisën të premten pas masave të policisë së rendit dhe ushtrisë për ndalimin e qarkullimit të automjeteve. Lokalet janë mbyllur, bizneset kanë ulur qepenat, ndërsa shumë prej qytetarëve vendosën të zbatojnë urdhrat për të qëndruar në shtëpi. Në ditën e parë të shtetërrethimit, disa prej qytetarëve zgjodhën të lëviznin në këmbë dhe me bicikleta. Pavarësisht urdhrave të policisë për ndalimin e qarkullimit, rreth 500 qytetarë nuk u bindën, duke dalë në qarkullim me mjetet e tyre. Ata u ndaluan në 7 qytete, të cilat u përcaktuan si vende me potencial për hapjen e koronavirusit. Këta drejtues mjetesh do të ndëshkohen deri në heqje të patentës, pa të drejtë rikthimi për shkak të mosbindjes ndaj urdhrit për ndalimin e qarkullimit. Kush do të kapet në qarkullim, në thyrje të rregullores së emergjencës, mund ta humbas patentën përfundimisht dhe të ndalohet për disa vjet të hyjë në kurs për ta rimarrë.
Gjatë ditës së parë, nuk munguan dhe rebelët, ku 77 prej tyre u shoqëruan në polici dhe ju bllokuan automjetet. Në qytetin e Lushnjës, nuk u evidentua asnjë drejtues mjeti që theu urdhrin, kjo dhe për faktin se në këtë qytet u konfirmua një rast me koronavirus. Edhe në Tiranë nuk kanë munguar rebelët, ashtu si çdo fundjavë liçeni artificial u pushtua nga vizitorët dhe familjarët. Edhe pse deklarojnë se dolën për ajër të pastër, pak persona respektuan distancën e mbrojtjes. Kafe në lokale tashmë ata e zëvendësuan me kafen turke. Nuk është e këshillueshme as kurkund që të ngrihen familje të tëra dhe të nisen dhe të grumbullohen tek kodrat e liçenit. Kjo nuk është e këshillueshme. Është e dëmshme. Edhe pse është bërë shtetërrethimi në digën e liçenit, qytetarët duket se nuk janë ndërgjegjësuar, pasi pothuajse është plot. Madje duket se më shumë i kanë besuar informacioneve se moti i ngrohtë lufton koronavirusin, ndaj dhe kanë vendosur të marrin rrezë dielli nga liçeni artificial. Po thëshoj diellin, se mikrobi zhduket nga dielli, kështu e kam lexuar në internet. Ndonse rrugët e kryeqytetit janë bosh, liçeni ishte i mbushur plot. Këshillave për të mos dalë nga liçeni shumë nuk janë bindur, por kanë shfrytzuar kohën për ajër të pastër. Eca i qik rrugës edhe besoj duhet ndalëja 5 minuta të qetësohesha. Po, unë ndalë për ditë bëj 4-5 kilometra ezjeve. Me maska dhe pa maska, të rinj dhe të moshuar që këmbeheshin me njëri tjetrin pa respektuar distancën, shprehen se kanë frikë nga virusi, por e ndjejnë veten të aftë për të mbrojtur. Unë kam dalë, jam vetëm, si që më shikon, s'kam njeri as mbrapa as përpara. Unë vetëm dalë, bëj një lëvizje dhe shkoj në shtëpi. Respektimin e masës parandaluese për larjen e duarve sa më shpesh në Tiranë e konsiderojnë pothuajse të pamundur, pasi mungon uji. Mua më duket që qesharake që dalin na thonë lani duart pa pasur unqezëm. Ne s'kemi unqezëm. A nuk duket kjo si tallje? Qeveria, që prej kësaj të premteje ka mbyllur edhe baret e restorantet, shumë janë kthyer kafes turke. Po e pin shtëpi 5 mëngjes turke. Unë e kam bërë në shtëpi kafe. Pavarësisht kësaj, shtetërrethimi të paktën do të ndikojë në uljen e ndotjes së ajrit prej qarkullimit të lartë të automjeteve. Janë plejsht ata që kanë vijuar në qetësinë e tyre, që prej prekjes së Shqipërisë nga koronavirusi, grup mosha që nuk zbaton rregullat kanë qenë të moshuarit. Edhe sot ata vijuan grumbullimet dhe shëtitjet, shkasollin ndërhyrjen e policisë për t'i shpërndarë. Sa më shpesh, në rast nevoje, telefononi numrin 127. Tirana sot është zgjuar në shtetërrethim me thirrjen për të qëndruar në shtëpi, por kësaj thirrje nuk janë përgjigjur kryesisht moshuarit, të cilët janë dhe grup mosha më rrezikuar nga koronavirusi. Ecjet në këmbë nuk kanë munguar, shëtitjet si dhe grumbullimet duke luajtur domino. Është dashur ndërhyrja e policisë bashkiake pak para mezitës, që në sheshin pranë zonës së Xhamrikut një pjesë të moshuarve të shpërndahen. Por me largimin e policisë, grumbullimet nisin sërish. Mosruajtje të distancës gjen dhe në sheshe të tjera të kryeqytetit. 1 metër, ka këtu dhe 1 metër. Një pa rrojtë me frikës, është më keq. E njëjta situatë paraqitet thuajse në të gjitha qytetet e vendit. Kur i pyet, justifikohen se kanë dalë vetëm për pak momente. Po kam dalë do marr bukën, do pshanis. Po pastaj do Jo, nuk dalë, s'kam që ku do vetë. Do laso do i duhet e do i pra. Do e të hamë të kam marrë buke. Pastaj hajri jashtë i pasur, që prej shfaqjes së koronavirusit në vendin ton, duket se më rebelët janë treguar mosha e tretë, që nuk zbaton as rregullat e higjienës dhe as nuk përdorin masat mbrojtëse. Shumë qytetarë nga Tirana dhe Durrësi shmangën shtetërrethimin dhe u thuan që pas ditën e djeshme drejt zonave të tjera për të kaluar fundjavën, duke bërë kështu gabimin e Italisë, që i tha për masa të rrezikshme shpërndarjes së koronavirusit. Por në juglindje, hotelet dhe bujtinat mbyllën dyert, ndaj atje mbritën vetëm ata që kanë shtëpi. Ora 6 së premtes shënoi nisjen e ndalim qarkullimit të 8 bashkive si masë ekstreme për ndalimin e përhapjes së koronavirusit dhe kjeprurës në vend.
Por qytetarët nga Tirana e Durrësi, zonat më të prekura neglizhuan thirrjen e vetizolimit dhe në vend që të qëndronin në shtëpi, u nisën drejt destinacioneve të tjera turistike. Pavarësisht masave drastike të vendosura nga autoritetet, qytetarët e Sarandë vazhdojnë që mos të evitojnë lëvizjet e paradorsh. Të shumt ishin në Sarandë, që në fakt rezulton një prej qyteteve ku masat kundër koronavirusit po neglizhohen masivisht nga bizneset dhe vetë qytetarët. Kalem këtë familjarë këtu dhe gjofsha mirë për ju. Disa e pranojnë se këtë lëvizje e kanë bërë për të shpëtuar koronavirusit, por buzionit po i neglizhojnë edhe masat më minimale. Në prag të shtetërrethimit, të shumt ishin kryeqytetasit që synuan zonat turistike të juglindjes. Atyre ju është thënë që shërbimi është mbyllur dhe për këtë gjë tiranësit nuk kanë mundur do të vinë në Korçë, Pogradec, Dardha apo të Moskopoj. Në këtë situatë përfituan ata që kanë shtëpitë e tyre në Korçë e Pogradec, ku do të mbeten të bllokuar të paktën deri ditën e diel. Keni shtëpinë tuaj këtu. E keni ardhur që dje se sot do mundi të vini besoj. Për shkak se është ndaluar çarkullimi. Për ta, kjo lëvizje ka qenë si mas parandaluese. Por së të djetë, që ka njërës më pak, lëvizje ka më pak, ne masat të kemi marrë, jetojnë betën në shtëpi, kështu që... Në Elbasan, Lushnjë, Fier e Lezhë, qytetarët përgjithsisht respektuan vendimin për kufizim të lëvizjes dhe mbylljen e bizneseve, ndërkohë shkodranët ndalimi i makinave i ktheu tek dashuria e tyre e vjetër. Ndërkaq çmimet për agrumet, frutat dhe perimet, kryesisht ato që përmbajnë vitaminë C, thuajse janë dyfishuar. Nevoje, telefononi numrin 100. Pas abuzimeve të farmacive me çmimet e maskave dhe higjenizuesve, tani më radha e abuzimit duke shfrytzuar panikun e koronavirusit, kalon tek frutat dhe perimet. Konsumatorët ankohen për çmimet e kripura, kryesisht për produktet që përmbajnë vitaminë C. I kanë ngritë gjithë ushqimet, edhe shteti i ri, pëse hirë. Nuk i shikon atje. Shumë janë rritur, skandale. 800-700 i kanë bërë dyfish. Një papërgjegjshmëri jashtëzakonshme. Mungesa e funksionimit të shtetit. Ka çiklitje, jo janë rritur, jo ka çiklitje, ka pakërti. Tregtarët drejtojnë gishtin tek furnizuesit e mëdhenj, të cilët kanë dyfishuar çmimet. Për këtë kërkojnë ndërhyrjen e qeverisë. Komunikojnë me këta që e morin dorë parë, që na japin edhe shtren dorës dytë. Sepse tani këtë ishte më lirë që ka nevojë njeriu për të sëmurë, që jemi gjithë sëmurë dhe limoni dhe portokalli është më i mirë për ne, atë të dyja janë botë shtrejta. Portokalli sot ishte 140 me shumicë. Këtë të shofi pak ai babagjyshi jonë që ja kemi zgjedhur ne. Apeli nuk ra në vesh të shurdhër. Kryeministri Edi Rama në një komunikim në Facebook paralajmëroi heqje licence për abuzuesit. Kush do të luajë të zgjuarin me çmimet e ushqimeve e të barnave, mund ta humbas përfundimisht të drejtën të tregtojë ushqime e barna. Prej 5 ditësh në të gjithë vendin, familjarët kanë marrë furnizime në sasi më të mëdha se e zakonshmja. Veprim ky që tashmë është shoqëruar me abuzime. Ndërkaq që autoritetet në mbar botën janë në luftë me kohën për të frenuar përhapjen e koronavirusit, një prej metodave më efikase është vërejtur në Singapur, ku brenda 24 orëve gjurmohen të gjitha kontaktet e të infektuarve. Që kur koronavirusi shpërtheu në Singapur në fund të janarit, Konsensio Edwin Philip është vazhdimisht në gatishmëri për të shkuar në spital, sa herë që mund të duhet ndihma e tij. Ai nuk është as mjek dhe as infermier, por një prej të punësuarve që interviston të izoluarit e infektuar në spital dhe që deri tani ka rezultuar si mënyra më e mirë e Singapurit për të gjurmuar të infektuarit e mundshëm. So all these questions we do have to ask. Pra, të gjitha pyetjet